Unë mendoj që Kosova shtet, Republika Kosovës është fitoria më e madhe në historinë e kombit ose etnisë shqiptare. A do të më bashku me Shqipnin? Unë mendoj që Kosova do të me qenë shtet i pavarur edhe i përhershëm, edhe kjo është fitoria më e madhe që e kanë realizuar shqiptarët ndër shekuj. Edhe unë personalisht si minister angazhuar në baza ditore që me dhonë gjithçka për vetes tem në aspektin e konsolidimit, njohjes edhe zhvillimit ekonomik, e gjithë kjo më transformu në aspektin e mirëqenies ku gjithë qytetarët e Republikës Kosovës njihen sikur në shtëpinë e tyre. Po e përsëris, për mua Republika Kosovës është shtet i pavarur dhe sovran, i përhershëm, i përjetshëm, si duan e quani, edhe mendoj që është fitoria më e madhe historike e shqiptarëve që prej ekzistencës tyre. A mund Ermal? Po. A jemi në fund apo? Po. A kine pyetje tjetër të rëndësishme? Po. Urna. Unë kam veshur një fjali. Zoti Peci, çysh keni përfundim? Qysh keni janë përfundim që ju dëgjova në një intervistë duke thonë që në farë sondazhi i bëm në shtator, vetëndosja ka dalë para, partia dytë më e madhe është grupi i papërcaktuarve, pastaj vazhdojnë këto të tjerat, apo? Edhe ju thatë se shumica pikë këtyre të papërcaktuarve, unë mendoj, ti thaj që mendon se do të votojnë për listën Guxo. Si na listë, jena parti. Pyetje, veç pyetje. Pse duhet? Si na parti, si jemi listë. Urna? Jemi parti, si jemi listë. Mi dhe për partin Guxo. Nuk keni faj pëse, dhe unë jeni mësu, po veç për deshtë të nësishme. Për partin Guxo. Pse duhet me votu dikush i pa përcaktuar për juve, ku ju me kurtë gjohë hisë nuk daloni prej vetë vendosjes. Pse avla me shku me votu e që shme thonë anash për rreth, rreth e rotull, kur më në me votu vetë vendosjen, ju deri pak ma herët kërë abona pyqe, zdit me më dhëmë përgjigje, shka ju dalon prej vetë vendosjes. Që shërë që të përfundim që shtatë pa përcaktuar, pas kam në votu për juve? A mund të më përgjigj? Qështë, besoj që po. Po, e para, mënoj që kam drejt me dhonë opinionit e mija dhe të jënë të bazume. Edhe është të vërtet, sondajë i shtatorit, e nëzirëve të vendosin dukë shumë subjektin politik numër një në vend, edhe në rase e merë përqindjen e numrit të qytetarëve të papërcaktuar, ata e në ma shumë se sa përkrasit e PDK-s, LDK-s e mos flasën dhe partit e tjera. Nikosisht, ekspertë matis e opinionit, ne kanë prezentu neve, ekspert vendur dhe ndërkombëtar, se që kanë nënkuptën alternativa e dytë në përzgjedhjen ose preferencën qytetare. Alternativa e dytë, në rase posaçërisht, në rase nuk e votën vetë vendosin edhe LDK-n, respondent, do thotë, janë përgjisi alternativë të dytë e shohin Guxën me 1% prej 28%. Ua. Që kjo është sondazhi që ne kemi marrë mas shtatorit që thjesht mes gjithë ata qytetarë që preferencë parë ose e kanë vetë vendose nëse LDK-n, preferenca e tyre e dytë, opcion rezervë e kanë mundësin e zgjedhjes së Guxës.